por që janë gjëra anormale nëse krahasojmë me klimën normale që në pak duhet jemi. Nëse flasim për temperatura normale, duhet ishim në vlerën 30 apo 31 grad. Këto janë vlera tipike të qershorit. Ndërkohë kemi që në vlerën 41 apo 21.5 grad, gati 10 grad më të larta. Dhe ajo që çfarë ka qenë më e veçantë është se edhe territori i Kosovës, edhe Maqedonia e Veriut, e gjithë rajoni i Ballkanit ka përjetuar të njëjtën situatë, pra kanë diktuar dhe vlera shumë të larta. Madje në territorin e Kosovës, duke qenë se ka dhe një klim disi më të freskët, pasi është më në brendësitë të kontinentit, janë regjistruar temperatura shumë më të larta, duke qenë se ne jemi mësuar tashmë që çdo vert i kemi këto vlera. E qartë. Leda, si pritet të jetë situata përgjatë javës ardhshme, ose le të themi për ditët e fundit të muajit qershor? Tërhiqja e masave ajrore fillon që në fundjavë, të paktën që nesër në mbrëmje në zonat veriore dhe gradualisht ato zhvendosen nga i gjithë rajoni i Ballkanit, duke sjell në fundjava motin e freskët, do kemi rënje të temperaturave me të paktën 4 gradë, temperaturat të cilat janë shënuar 41 gradë gjatë 2 ditëve të dje dhe sot, pritet që të jemi deri në vlerën 36 gradë. Do një zonë izoluar apo fshat pikërisht ato lart përmendura mund të regjistrojë dhe vlerën 37 gradë. Pra do kemi temperatura shumë më të përballueshme krahasuar me këto që po përjetojmë. Për sa i përket ditëve të fundit qershorit, ka një rritje gjatë 3 ditëve të fundit, rritja do jetë me 1 grad ku do të shkojmë sërish në vlerën 37. Ndërkohë presim që në fillimin e korrikut të paktën java e parë e korrikut të jetë me temperatura disi më normale. Pra do jemi në vlerën 35-36 gradë dhe se çfarë do të ndodhë, do të kemi sërish përsëritje të këtij fenomenit, ne do jemi sërish për të folur, duke qenë se bën pjesë tek fenomenet ekstreme parashikohen shumë pak ditë përpara. Por do të theksoj që pa tjetër që do të përsëriten edhe në korrik dhe madje mund të presim edhe ngushtë ndonjë val tjetër. Pritën val të nxehti, pra, gjithsesi, pavarësisht se parashikohen disa ditë përpara sikundër ti po thua, pritet një verë nxehtë apo jo? Po pa tjetër, nëse do të thyet ky rekord i 41.6-s që është shënuar në Kuçovë, nuk e dim se çfarë do të na sjellë vala tjetër. Ajo çfarë që e pak pozitive në këtë val është se nuk qëndroi